Olsa Joral herësta akuzuar nga konkurentët e emisionit për putën, pasi kanë lënë programin për skenar të para pregaditur. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. I ftuar në Glamour Zone në RTV Ora, Gjafer tha që ka qenë ish konkurenti i radhës, i cili shprehet se është autoria e programit që i shtyn konkurentët të deklarohen. Pasi bëri këtë deklaratë të fortë, moderatorja i kërkoi atij prova konkrete. Gjaferi nuk hezitoi dhe tregoi një video të regjistruar nga një bisedë me Muhamed, e cila dëgjohet i thotë ndër të tjera njërit nga konkurentët të deklarohej për rrushe zybën. Në video e ngjizim të gjuhët Olsa duke i thënë Gjaferit, ti ke thënë para një 3-4 ditësh, e the edhe në program, po unë ta hoqa që të vinte në formë surprize, që don t'i bësh deklarim rrushës. Tani ke thënë lidhës, po dua ko, dua ko. Tani si është çështja? Ky prime është prime i fundit, dhe në qovë se ti do dalësh qun tamam dhe jo qun legend. Sepse supozojmë që ti i një qun legend, sepse ke luajtur me 7 porta aty. A do ti që gjithë këtyre tu japësh një përgjigje dhe ta bësh në prime sepse nuk ka ditë tjetër. Ditët e tjera kur do ti kërkosh janë ditët e emisionit ditor. Do me thënë është ora 6 dhe nuk ka audiencën që ka ora 9 e prime. Dhe ti qosh në këtë prime special dhe thua, on edhe pse më keni akuzuar se ka dalë si njëri pa stabilitet dhe pse ti kam reguluar këto gjera. Ka ardhë momenti që ti të thuash dokuj që ti deklarosh për rrushën. Dhe gjurë të thot Olsa Muhameti në video.